Partizani fiton derbin e kryeqytetit duke mposhtur Tiranën me shifrat 2-0. Mbadhe Cara i dhan triumfin të kuqve, ndërkohë sfida u ndërpret dy herë edhe pas hedhjes së flakadanëve në fushën e lojës nga tifozët e të dyja skuadrave. Tashmë në lidhje unë do të kem kolegun Drilon Xhepollari, i cili e ka ndjekur nga afër ndeshjen. Drilon, të përshëndes, me sa duket sonte tensione dhe emocione, çfarë prodhoi ndeshja? Përshëndetje nga Air Albania, është mbyllur me fitoren e Partizanit 2-0 mega derbi i futbollit shqiptar, Partizani Tirana. Një ndeshje e bukur, emocionuese që i pati të gjitha. Ishte një le ta themi vitrin për kampionatin shqiptar, por sigurisht pati dhe problematika sa i përket tifozërive. Ndeshja u ndërpre disa momente, madje arriti deri tek pika që pjesën e dytë u ndal për 20 minuta. Megjithatë ishte një ndeshje e bukur, tifozët i dhan emocion dhe një panoramë tjetër këtij derbi kaq të rëndësishëm për dyja skuadrat. Me këtë fitore Partizani ngjitet në krye të klasifikimit me 40 pikë, aq sa Tirana, e cila tani ndodhet në vendin e dytë. Takimi ishte i bukur, fillimisht Partizani kaloi në avantazh me sulmuesi Mba, i cili realizoi pas një krosimi të Adrojit me kokë. Dhe pjesa e parë u mbyll me shifrat 1-0. Ndërkohë në pjesën e dytë, fillimisht pati një ndërprerje të lojës, në fakt pati edhe një dëmtim të portierit të Tiranës nga tifozët e Partizanit, cilët hodhën flakadanë në fushë, por gjithashtu edhe ata tifozët e Tiranës në drejtim të portierit të Partizanit. Por ishin thjesht dëmtimet vogla dhe me ndryrën e stafeve mjekësore dyja skuadrave, gjithçka u normalizua dhe loja vazhdoi. Ishte një ndeshje që pati shumë emocione, shumë tifoz, tu kemi dhe i tifoz të vogël, i cili sa ka dalë nga stadiumi, i lumtur për fitoren? Normali që po. Si e ke emrin? Alan, ha. Ok, kemi dhe një tifoz i cili ka dal nga stadiumi, po janë duke u larguar gjithë tifozët nga Air Albania, sepse ka rreth 20 minuta që ka përfunduar takimi. Ishte një ndeshje vërtet që dhuroi emocione, pati spektakël. Në përgjithësi duhet themi që loja pati shumë dalesa dhe umbi atë efektivitetin e saj, diçka që e penalizon, por në tërësi ishte një ndeshje që foli për Partizanin. Mirë, këtu kemi edhe kolegun Altin Sulçe, mund të marrim një mendim. Përshëndetje të gjithëve. Si e pat të derbi, Altin? Natyrisht një ndeshje që e presim çdo vit, e presim në çdo moment, por një ndeshje e cila tregoi dhe shumë gjëra që duhen riparuar në futbollin ton, sepse koha efektive në fush, ftoja lojtarëve, goditjet me stola, lëndët pirotehnike që hidheshin në fushën e lojës, ishin në imas që këtë radhë kaloi çdo lloj limiti. Shpeshherë Eugene Gjajo u bëgati të ndërpriste ndeshjen, e paralajmëruan nëpërmjet mikrofonave drejtuesit në stadion, por natyrisht kjo nuk ishte efektive. Këtu duhet një qëndrim nga vet klubet, nga vet federata, nga vet aktorët dhe faktorët, sepse kjo nuk është futboll. Kjo ishte diçka që ne kishim ardhur në një arenë gladiatorësh dhe po shikonim, sepse nëse luan 5 minuta futboll, 10 minuta pushim, 5 minuta futboll, 17 minuta pushim, kjo nuk është ndeshje. Ishte diçka që irritoi edhe trajnerin Kolela, i cili tha që nuk vazhdohet kështu, nuk mund të luhet. Trajneri Kolela, asnjë nuk e shijon këtë ndeshje. Aty kishin familjar, kishte gra, kishte fëmijë që lëtonin syt nga lëndët pirotehnike. Absolutisht është diçka që nuk mund ndodhi. Edhe vetë tifozët, ne i duam ata, ata janë më të mirë. Si tifozët e Tiranës, Partizanit, që kanë gjithë krijojnë gjithë atmosferën në përndeshje. Ok, gjitha me krip, kripa me karar. Kjo ishte shumë për futbolin tonë. Natyrisht, federata, komisioni disiplinës, vetë klubet duhet ndërgjësohet, vetë grupet e tifozve, nuk mund të qojnë kaq thellë, sepse nuk është mendeshje. Nuk mund të luash futbol në këto lloj kushte. Vetëm ishte diçka që ne nuk e shijuam, sepse Partizani Tirana ka histori. Lojtarët e Tiranës kanë qenë fantastik. Të Partizanit në vite kanë dhuruar spektakl, por jo në këtë mas. Ne shikojmë kampionatet e huaja ku të gjithë ndeshjet nuk kanë më lëndë pirotehnike, janë jashtë mode, janë diçka e vjetër.
kore duke kënduar me banderola ndryshme, koreografi të jashtëzakonshme, prandaj ne duhet krijojmë diçka të tillë, duhet krijojmë një standard të ri drilon në futbollin ton. Duhet vendosi Federata Shqiptare e Futbollit, ndoshta edhe klubet, masa të jenë kontrole më të rrepta në mënyrën e stadiumit. Sepse ka një mënyrë si janë futur këto lëndë pirotekniket. Natyrisht, ne pam aty mungonin kontrollet, sepse aty ishin futur magazina me lëndë pirotekniket brenda në fush. Në fakt, nëpërmjet ndihmës dhe të regjisë, kemi pasur edhe gjithë kontrollet të policisë. Kemi këtu, kemi edhe të gjithë forcat e rendit. Denis, lutem, duke i parë, duke vajtur,